إن أنت أكرمت الكريم ملكته، وإن أنت أكرمت اللئيم تمردا. ka thonë nëse ti o i nderuar e nderon të ndershmin e ke përfitu. In anta akramta al karima malaktahu, nëse të ndershmit nderin ja afron e ke përfitu ata, e ke botonin. Ka thonë wa in anta akramta al laima tamarrada, e nëse të poshtrin e nderon e ke largu. Çka u bo? E po ka ta nderojmë pra. Fa të kërëm. Një poet tjetër të kërëm limen in të kërëm të lehu jahsebuhu lil keramet i lalil bële. Të ndëroj ate që kur të ndërojsh të konsideron ndër e jo budalëllëk. Ndëroj ate që kur të ndërojsh e din se ndër për i ban, e nuk e din se a i svodike i paditur s'me mirë ke vash s'mi kuptoj ke gjonat. Që ate që i ke jetu që ndërin kur t'ja bëjsh ta kupton jo nder, po ta kupton që ti s'po merr vesh, mos e ndero ata. Thon të kërëm liman in të kërëm të lehu jahsebuha lil kërëm edhe lalil bële. Thon idha nata kasëfihu felatu gjibhu. A don me kalu mirë, a don 50% problemin me pas gjatë hidhrimit krim, shpinën me jakëthi gjahilit. Edhe gjahillëkit ati e kam fjallëm, gjahillëkit pa dytyrius ati këta e shpinën. Mës jo përgjith. Fa inna khajra i gjabetin alejhi sukutu, ma adekfat përgjigje për gjahilin ash e heshtja. Ti nuk flet, a i flet. Ti nuk shan, a i shat. Edhe e kryin derin fun kështu, e ke kry 50% problemit. 50 ka met me afal, edhe 25 ka met me afal, edhe 25 ka met përqind me urdhu për të mirë. Inderuar i gjemot, ki din në të cilin jemi në, është një barnatore që nuk ndodhi në historien e këti deri tash, edhe nuk ndodhi në ardhëmëri me siguri 100% të garantuar që njeni prej cmudve hini edhe së gjeti shërim ta. Kështu është islami, nuk gjeti shërim ta, s'ka ndodhë. A thonë urdhëno për të mirë, fale njeriut edhe gjahilit këtheja shpinën. Në këto tri fjalë kuranore, a ka mundësi njeri prej njerëzijës me shtu dishka për me plotësu apo me hek dishka se tepër? Shansë nuk ka, s'ka mundësi. Këto është kejt jeta e muslimonit. Në këto tri fjalë është kejt, Allahu nuk fletë tepër. A i fletë me kuptim edhe aqë sa duhet për një sendë. A i ta kishë pas arsish me ka pas këta jetë me zgatë ma tepër. Sa khodhi la afua, falja. Wa amur bil urf, urdhno për mirë e marë. Wa arid anil gjahilin, këthaja shpina, ignorantit. Leje mas shpina, leje gjahilin mas shpina. E thonë që ki gjahili, s'po e dim na kusha, definicioni i këti ta dim me ka kemi pun. Ajo që i kanë thonë gjahil, ka til hik mone, pe asaj sa shë vërte. Gjahil njeri pa ditur. Mirë po kësaj fjallës i pa ditur, i dhanë ulemot disa regula, i vunë disa definicione, kusha është gjahil? Ta në gjahila është ai që nuk e dini gjohë. Zdini për një gjohë gjahila për atë pun. Disa djetarë thënë, lejse lë gjahilu men la ja'lem. E dhe nëme lë gjahilu men ja'lem illa ennehu ja'lem u garat. Dhe gjahil nuk është ai që se din. Ta në gjahila është ai që e din, po e din ka prapa. Ta në gjahila është ai që e din, po e din prapa. E dint është i bindur në të kundërtën. Pra kush qenë ka gjahil? Edhe mandej, kush qenë ka gjahil? Ai që mundohet me qindru, a nuk e din. Bindët në atë se e din, ingull kont, a nuk e din. I futët me një problematike cila nuk kanë shë ati. Unë thomë për shembol, kompjuteri i ka mrenda 40 tela. Edhe në këto 40 tela, si ti ingull i kont, edhe më vdes në tamë, po qindroj se unë po e di. Kja është gjahil? E din, po e din prapë. O në realitet se din hiq. Ashtë e Alia në disa reshtët e ati që i foli, tha gjuhalu le ilmi a'da uhu. Tha anëmiq, plët kanë anëmiq, se që la gjohë e ka mikun edhe anëmikun, më i modhja anëmik i diturijës kusha? Më i modhja anëmik i diturijës anë gjahili.
I paditur e është më i madhi armik i diturisë. Si mundet me qenë i paditur e armik i diturisë? Se që si mundet me qenë? Për shembull, haptas pa rezerv vjen në xhami 60 vite me radhë, kështu. 60 vite vjen me radhë me ngu ders në xhami. Mës 60 viteve e pyet hoxhën për shembull, 60 vite ka 50 xhumoja sa bën? Të bën 3000 xhumoja. 3000 sahat vjen, 3000 sahat vjen në ders në xhami, 3000 orë. Mës 3000 orëve stazh në xhami te hoxha. Hoxha që ki kraj gjaf me elan abdes shka kepe. Shka po don anë mik mat mal diturijës se aj mas 3000 orëve hala abdesit se ka bëzu farzët. Shka po don gjahil mat trash mo. A me 30 orë, me 30 orë me instruktor në kerë e kap njoni atë fe diturija, atë fe kursi për atë punë, si ti i pët leja kur mu instruktori me tas hip, du njohën vete shetit. Po ti u bone mo, puna jo të u krimo, që leja dhe mo vet, pa, mo zvi unë po mësoj qërë. A keni pa të nderuar gjemot, kursista, a keni pa kursista 70 vetë në gjami mës me dit abdesin, mës 70 vetëve, mës me dit me dalu qka farz, qka wajib, qka tërbije, qka edukat në abdes, sa uj hargjohës, si mirët abdesi, 70 vetë në kurs për te mumin, 90% mës me dit qka te mumi, a 70 vetë me shku në kurs me mësu një shkollë qëtër, qka ish boha thunat për shkollën? Ku e kam tash fjallën, e kam fjallën i padituri, është shumë i vështirë, i padituri është shumë i komplikum, i padituri është vetvetjur e ti kompleks i vetvetës edhe kompleks i qerve. Pse kështu, si që kemi thonë në të kaluarën, ndoshta në fazën e përsëritjes, po e thamë. Si mundet 70 vetë elementarën mësë me majtë menë. Unë thamë, nëse pytemi, e pse kjo vra, ti si hoj, shka dhu, pse kjo pëndodhë? Unë thamë, kjo pëndodhë se dituria po blehet lirë në kursit gjamiës. Unë thamë se njerëzit janë të halitur para kursit gjamiës. Janë të halitëm. Pse janë të halitëm? Janë të halitur se ato e din që ajo, po se po folët gjumohë. A i folë sot, mëse morë shë vesh sot, gjithë në gjumohë e merë vesh. Po me ta vu një njësh sa një oste e sot, në qëtërën gjumë me pas me dhonë logari para ati njëshi e me të kalzu se nëse nuk e përmirëson këta, nuk ke mundësi me shku në fush, nëse së përmirësot ke së më shkon në mal, nuk së më shkon në pazar, ke me arë këtu e ke porezin 50.000 markë për një njësh, qka kishe me i bë abdesit ti? Ti kur qosh në gjami këtu, kur të vish gaditu, si t'ja nisësh bismillahirrahmanirrahim, qështu e s'pjegon, bismillahirrahmanirrahim, ajeti abdesja në Kurani Kerim, në ajetin ja ju lëdhin e amenu, idha kum të milas salati, faksilu vëgjuakum, wa edhijakum ilal marafik, wa msahu birusikum, wa rgjulakum ilal kaabejn, hoqa e fëni ki ajeti janë filansurën, në numrin kaq, Rasullullah i mur abdes kështu, Osmani mur abdes kështu, ato fmit murën abdes kështu, me ila ftyrën a farz, me ila kraterin brimbril, a farz me mor mes a farz, me ila kom të a farz, kështu kishe me shpjegu e tani unë e pjati njëshit një dhejtë që të modhe fakultetit ta kishe avu në registër e lirosh prej këti kompleksi për gjithë mone din. Mo për gjithë mone din. A në këtë sistemin ton, në këtë sistemin ton, sa hoxha spjegoj shumë gjona sot në dërth, jam konë filan gjamien, jam falë, ta shka tha, nuk po e di shka tha, po që vjetë mloja. A shka tha, s'po e di veç, që vjetë mloja. I nderuar i gjemot, vetëm muslimanët, e shekujve të fundit, shekullit 10 hijretit, edhe shekullit 11, 12, 13 edhe 14, vetëm muslimanët e këtive 4 shekujve i ka gjetë kjo bela 70 vetë me shku në kurs edhe majtë smrami mësë me ditë. Edhe majtë smrami mësë me ditë. Vetëm muslimanët e 4 shekujve të fundit i ka gjetë belaja edhe duane mekrës me javëbo hoxha, edhe duane dhondrit me javëbo hoxha, edhe duane të spive me javëbo hoxha, edhe duane qelimës me javëbo hoxha, edhe duane dhondrit me javëbo hoxha, edhe duane jasinit me javëbo hoxha, edhe duane qelimës me javëbo hoxha. Kejtë këto i ka gjetë belaja muslimanët e 4 shekujve të fundit.
se ato e kanë lënë fen në hoxh, hoxha është